Atëherë jemi në pjesën e tretë të fundit të bisedës për sonte. Kryetema është buxheti 2025 i investimeve dhe pensioneve. Pikërisht për këtë të dytën jemi ndalur gjatë në pjesën e dytë, por duam ta kemi si kryetemë për pjesën e tretë, sepse pensionistët tanë meritojnë. Zoti Gjokutaj, ndërkohë që fliste dhe rasjetonte për fondet e dhëna deri tani parashikuara nga buxheti i vitit të ardhshëm, zonja Dosku, dëshironi të merrni fjalën. Gjykimi juaj. Po, marrja e fjalës është për të plotësuar panoramën me atë çfarë neve kuptojmë nga ajo që na jep ky draft buxheti, i cili duhet thënë që të gjitha këto që bëjmë shpresojmë të mos shkojnë kot, por të modifikojnë sa të munden, pasi në një farë mënyrë ky është dhe procesi më i gjallë i konsultimit se sa ai që është brenda periudhës së planifikuar dhe në kohë që të ndryshohet parlamentare. Po, ajo që mundet dhe kuptohet aty ku ka dhe argumente. Po. Gjia sërish në këtë mesë, unë do vlerësoja dhe vlerësoj sinqerisht sinqeritetin e qeverisë e cila edhe pse është në vit elektoral mund të bënte shumë zime, nuk e ndalonte kusht, i bënte edhe këto. Thoni ju të paktën ka thënë që unë nuk do arris pensionin, i ka kundërshtuar ata që thonë që vitin tjetër do të rritet pensioni, pasi do vazhdoj e njëjta mënyrë e shtesës së parave, pak indeksim, dhe shumë është e vogël për arsye se inflacioni që është lajmi mirë për të gjithë, është lajmi keq për pensionistët se u indeksohet pak. Sa po, është shumë se sa pra, inflacioni parashikohet që parashikohet që inflacioni dedikuar inflacioni do i dedikohet po prap nuk është ndonjë shumë i lartë. Dakor, po pra, 3.5 inflacioni mesatar vjetor nuk do t'i kalojë ndoshta më shumë se sa 2% natyrisht që po, sa do të jetë inflacioni dedikuar ke 3% që mund të rrotullohet. Po mund të jetë marrët me shportën e tyre, kështu që po shportet e tyre pak a shumë pak më e lartë. Po prapse prap ky 16 milionçi euro, për tre, për tre muaj, e tham. Është për tre muaj, nuk është për gjithë vitin. Është për tre muaj, ajo është logjikë shumë e drejtë e juaja, tepon në dorë dhjetor 2025. Zoti Gjokutaj? Pjesën tjetër, nga sa duket qeveria do ta fusi si mekanizëm funksional që në këtë fund viti, do bëjë një subvencionim që e quajnë bonus, të diferencuar apo progresiv. Që do të thotë që ai që përfiton më pak do të marrë më shumë për të shtuar deri diku atë shumën e lekëve që të ngushtohet të hapësira, dhe këtu po flasim për kategoritë atyre që janë në fshat, të cilët marrin pensionet më minimale të mundshme, vend mesatarisht. Kjo është një ndryrje e drejtë lek në muaj, po e drejtë është sociale, është e drejtë sociale. Është kjo që vërtet është vetëm një herë. Shiko, më fal raport me pak nga hiçi, më fal fatos, po ka një gjë që e drejtë është dhe ty të dhimbse të gjithë, po në radhë parë secili të dhimbse vetë vet. Ndoshta është diskriminuese në këtë aspekt. Pensioni, pra, secili, jo, nuk mund të rrisim me pa të rritëm pensionin 4000 lekë vjetë. Edhe kjo qasja është me 100 dhe 150. Pra, po mirë, më mirë, dakor, po secili thotë un kam kontribuar dhe dua të më japësh në çdo moment të ditës dhe të vitit atë që un kam kontribuar. Dhe asnjë pensionist, ti je i sigurt për këtë, nuk i kanë hallin pensionistit tjetër se merr pak apo shumë pasi secili e di vetë se sa ka kontribuar dhe fundi fundit në pensione shumë rrallë ndodh tu han hakun, pa çfarë ndodh? Ndodh që kjo qeveri si po e morën një herë kanë aty për gjithë. Po edhe shpenzimet kjo qeveri si qelloi me fat për shumë aspekte politike, pra i qelloi një pandemi 100 vjeçare, i qelloi një tërmet të vjet. Vetëm fat është pandemia. Jo, jo, fat në kuptimin e menaxhimit, po, dakor, po është fat në kuptimin e fat politik thash. Dakor. Nuk është fat ekonomik. Por brenda kësaj tani çfarë na ndodhi? Na ndodhi që të korri dhe ato çfarë kanë bërë qeverisjet e kaluara gabim apo nuk kanë menaxhuar dhe cila është gabimi në kuadrin e informalitetit që është zgjim shumë i vonuar ose më saktë ky zgjim i vonuar do ta jap produktin pas disa viteve nëse vazhdon kështu me këtë vrull. Ka pak pra, ndjeshme ishte çfarë ndodhi sërish e qeverisë janë shtuar në 2013 kur qeveria tolerancë zero ndaj qeveria Rama 1 e cila ka vazhduar te Rama 3 kishte diku te 29% pensione të pjesme, që do të thotë që kanë pasur mundësi vetëm të plotësojnë 15 vite punë që të marrin atë pensionin. Në janar 2014, shumë e drejtë si logjikë. Çfarë ndodh tani për shkak të informalitetit që një pjesë e mirë e punonjësve në bujqësi, në fshat, në qytet dhe gjithandej, përveç pagave minimale, ai është problem tjetër, nuk deklaroheshin fare dhe nuk punonin në informalitet. Dhe ato vite nuk i gjendot. Ato vite nuk i gjendot më. Dhe këta janë të gjithë kontingjent që do marrin pensione të ulta. Mirë po,
Kultura e njerëzve nuk është që e kupton kështu, u thot ka paguar lek, nuk i duhet se sa lek ka paguar, apo kush ja ka mbajtë, se ka ndodhur edhe lloj-lloj rasti. Dakor, pra, revoltohet se më ka dalë një bogë pensioni. Skema ka akoma më shumë një barë, apo qeveria tashmë se ajo e ka marrë përsipër, që do t'i shtojnë pensionet e pjesme, do t'i shtojnë akoma më shumë presioni social, se pensioni pjesme do të thot pensionist të varfër. Varfëri do me thënë që ti do i përgjigje se natyrisht nuk i lëdo dhe kostot shtohen, dhe sa do t'jet indeks... Ka 28% pra, të njështë në 25%. Jemi në fazë të bërë një reform pensionesh, dhe jemi në pikën që ata në 2014. Nuk, ja, nuk janë më shumë se sa 80-90.000 ata që kanë përfituar. Ku jemi në prak të lancimit të një reforme të re. Por kjo nuk është reform, kjo është një... I ka kaluar koha reformës. Nuk flasë për pjesën e informalitetit, është paralajmëruar dhe një reformë e rejë në informaliteti nuk është reform. Po dakord, normaliteti. Dëgjoj, nëse nuk funksionon diçka apo nuk ka funksionuar siç duhet, normalisht duhet të riparë, nuk ka asnjë gjë të keqe që ta rishikosh. Edhe një reformë pensioni. Po, ajo ishte një reformë që është bërë nga specialistët e bankës. Jo, është bërë një reformë na fatgjat, ndjes që ju ndërpresni. Jo, nuk ka problem. Deri në 56-ën, një reformë që parashikonte deri në 2056-ën efektet që do të kishte. Ndërkohë që ne sot pas një periudhe gati 10 vjeçare po flasim për një reformë pensione. Sepse duhet, i ka kaluar koha, sinqerisht është jashtë kohë kjo. Unë duke pas biseduar të gjithë, mendoj që reforma vërtet u bën 2015, por nuk mund të funksiononte e vetme pa i ndërhyrë pra çdo ligj, çdo akt, çdo kuadër, çdo paketë ligjore, duhet reformuar vit pas vitet për shtatet me tregun dhe të revizionoj skema. Dhe një nga revizionimet e skemës është në shumë kohë për para dhe unë me keqardhje shikoj që është fatkeqësi që nuk përfshihet. Skemat e pensioneve private nuk parashikojnë në buxhet në formatin se sa do shfryrë nga presioni social, pra si ato do bënin një favor, jo buxheti, por do bënin favor njerëzve. Nuk parashikojnë asgjë kundi pasi buxheti do vazhdojë të furnizojë të gjithë tregun e pensioneve në atë formë, pavarësisht ato ekzistojnë. Dhe në këtë mes, në momentin që reforma që hyri në fuqi 2015-ën prodhoi pensione më të larta, të cilat në një farë mënyrë me urdhër të peshkut, ai që nuk e kapte një janari, vazhdon me pensionin 18.000 lekë. Hoqi, pra, po pse u quajt reforma jo? Hoqi tavanin e pensioneve në kuptimin hoqi një masë shumë të rëndësishme. Vendosi konceptin e pensionit social që është një barrë, shtuar barrës pensioneve. Dhe futi disa modele për të garantuar për të gjithë. Ata janë përfitues pa kontribute, pra, që do vënë 10.000 lekë tani minimumi. Dhe të gjitha këto janë barra të shtuara. Ndërkohë çfarë ka ndodhur? Janë shtuar edhe shumë të themi edhe plotësime të kërkesave siç janë pensionet suplementare për naftëtarët, minatorët, ish ushtarakët, për ish funksionarët, e të tjera të tjera të cilët çika ty në çik tu e kanë bërë buxhetin të tillë që të hyjë në një spirale edhe më të thellë. Në këtë mes atyre, vendet fqinje, dhe këtu kam parasysh Maqedoninë. Maqedonia e Veriut është shembull që nga 2006-ta që filloi një shtet më pak pensioneve të detyruara private. Me më pak burime se sa ne, por tashmë ja ka dalë mban për arsye thjesht të disiplinës dhe organizimit. Shembulli i Kosovës është prapë një shembull që duhet marrë për konsiderat, pavarësisht se është skem tërësisht private. Dhe në këtë mes do të them që pensionet nuk janë një çështje e ditës dhe një çështje elektorale, apo një çështje që mund të zgjidhet nga lufta ndaj informalitetit. Lufta ndaj informalitetit në radhë të parë është kulturë dhe janë shumë element brenda dhe nuk prodhon para. Mund të prodhoj një statu quo të re, në rastin më të mirë nëse do ketë një konsensus kombëtar, domethënë duhet plotësuar ca kritere. Qeveria e ka treguar nuk e bën dot e vetme dhe nuk ka për ta bërë dot sa do ale atë të vegjël apo të mëdhenj. Të ketë në krahë si sektorin privat. Dhe lufta ndaj informalitetit përveç sensibilizimit që na bën të gjithëve, në radhë të parë duhet fillojë mbi bazën e reformatimit të ekonomisë pak nga pak, dhe çdo të thotë kjo. Ekonomin e ke futur se për buxhetin e mbledhur ndërtim, disa shërbime që vinë më së shumti rreth strumbullarit pas rrugëve paluajtshme dhe që konsiderojnë industri turistike, por që shumë larg asaj që neve tashmë kemi kuptuar, çdo më thon, industri komplekse turistike direkte me shërbime direkte dhe indirekte, dhe kemi edhe pjesë komplementare që plotësojnë shërbime dhe tregtin, sidomos importin, i cilin vetvete nuk ka prodhuar dot. As të rrisi mirëqenjen, në atë masë si që kanë fqinjit, dhe kur them fqinjit, them Serbin, them Maqedonin që po kalojnë drejt prodhimit. Pra, ajo që duhet të ndodhë nuk është luftosh informalitetin, se po të kishte lek, nuk bëhet njëri informal se do. Nuk ka lek,
investimet janë në ato sektor që nuk prodhojnë pra. Pasurit e paluajshme janë lek të ngurcuar, nuk hapen do të prodhojnë mirëqenie. Apo dhe shërbimet, apo dhe tregtia që vjen. Pra janë lek që vjen e vin. Dhe shërbimet ku? Janë te bankat. Bankat marrin këtu, i fusin, as pun nuk rrisin, se s'ka si të rrisin. Vënde pune, konsolidojnë kapitale, por jo se... Dhe shumë e shumë dhe pra, do të temë këtu, bugjeti të ardhë që me të drejt e tha Elisabeta, të ardhë të ka planifikuar në rritje, për këto nuk vinë më së shumë të nga lufta nda informalitetit. Pra, bugjeti asnjëherë nuk ka puntuar të informalitetit, pasi edhe strategia e re afatmes me të ardhërave nuk ka në misionin administratës lufta nda informalitetit, po thot maksimalizimin dhe njëherë apo optimizimin e të ardhërave. Po, në fakt, të këtë i kemi digjua, nuk ka gjithëre. Zonja Mitre, në lidhur me pensionet, si e shikonit të ardhmen edhe në rrasë se do të rishikohet bugjeti, pavarësisht se do ketë ende, se tu ashtë diskutime, sepse në letemi në komisionet e parlamentit, ato do diskutohen gjerësisht një për një. Sidomos e thamë pak më përpara dhe bugjetin për bujësinë dhe zhvillimin rural, por... Në ratë parë... Jemi të shmitarë që pak ndryshime ndodhin për komisione parlamentare. Që nuk kemi shumë shpresë që do ketë në ndryshim të qëndësishëm në lidhje me të ardhmen e rritjes së pensioneve brënda 2025. Jemi dëshmitar të disa situatave në fakt, por eksperienca shumë vjeçare ka treguar që pak ose as pak janë ndryshimet thelbësore që bëhen në buxhet gjatë diskutimeve në komisione parlamentare. Por ndodh ndonjëherë që del në një deputet vullnetar për mes amendimeve, për mes... Dritës jeshile të qeveris. Dritës jeshile të qeveris, që kërkon ndryshime, vjen si iniciativ nga ana parlamentit dhe që reflektohet në buxhet. Duke marrë në konsiderat që jemi në prag të vitit elektoral, pa diskutim që nuk përjashtohet... Nuk përjashtohet, pa përgjithësisht se zoti Gjokuta e përmendi që dhe mund të ishte luajtur nga pikpamja politike edhe me pjesën e rritjes së pensioneve, nuk është zgjedhur kjo formë, por presim ende miratimin përfundimtar që të shikojmë buxhetin që do të shkojë në të drejtë. Në korrik të 2025-s, Elisabeta, mund të kemi, ne e dim gjithnjë, tani me aktet normative është bërë, si tu është diçka gati normale, që ke për shumë më shumë të ardhura, urojmë që tjetë vit pjellor i mirë 2025-a, dhe janar qershori të na japi më shumë të ardhura se sa plani, dhe me akt normativ të rialokojnë disa fonde. Në gjykimin tuaj, a do ketë mundësin që disa fonde t'i marrin dhe rritja reale e pensione? Unë mendoj që... Apo ende është një skenar që si zor të realizohet? Mendoj që viti ardhshëm do jetë viti mirë sa i takon të ardhurave, nisur dhe nga 2024 që në fakt për çdo muaj të ardhurat kanë qenë në rritje të vazhdueshme. Kjo për shkak të taksave që kontribuojnë TVSH-ja që lidhet me konsumin, me turistët, akciza që ka ardhur në rritje, tatimi mbi pagat, mbi të ardhurat personale që sigurisht ka ardhur në rritje. Përmendje edhe zonja Mit. Kjo edhe për shkak të rritjes së pagave që ka ndodhur qoftë në pushtetin vendor, po qoftë edhe në pushtetin qendror. Duke mos përjashtuar dhe efektet që do të ketë përkohshme, që do të ketë anti-informaliteti, që sigurisht disa biznese do të ketë që do të deklarojnë pagat reale. Pra besoni që do vinë disa fonde të rëndësishme nga tani deklarimin në nivel real dhe jo më nën deklarimin. Duke ju referuar atë njoftimin të tatimeve, ndjes Elisabeta, që ne do zbresim në teren, do bëjmë verifikime reale mbi numrin e punonjësve që ju keni të punësuar, do kryqëzojmë të dhëna, më duket më tepër një fasadë e gjitha, sepse nëse administrata tatimore më duket shumë show, sepse administrata tatimore nëse do kishte dashur seriozisht do të po seriozisht do të janë dy anë të medaljes, ose administrata tatimore deri tani nuk e ka bërë detyrën e saj, ka fjetur gjurmën e Ariu, ta vetë tani mban nuk është gjumë, nuk është gjumë fatos, e kanë vënë në gjumë taksë korrupsioni, nuk ka gjumë. Administrata tatimore ka planuar që deri më sot nuk e ka bërë detyrën si duhet. Ama tani u zgjua. Dgjoj, fushatat anti-informalitet kanë treguar se ka pasur efekte. Më parë, para së marr ka pasur efekte edhe fushatat anti-informalitet. Të përkohshme i kanë pasur. Unë nuk e di nëse këta njerëzit që do deklarojnë pas 5 muajsh sërish do t'i ulin pagat, por do ketë efektet përkohshme. Do t'i rrisin më pagat. Do t'i rrisin e deklaruar. Pa diskutim. Se aty gjithë aty fshihet. Ajo që mendon do të zbardhen pagat pra, jo do rrisin.
do të varë pagat reale. Po në rritje. Pagat nuk mund të rriten. Pagat në ekonominë private nuk mund të rriten se jepet turdhë, se përndryshe pastaj vazhdojmë me ndërhyrjet, se ndërhyrjet që janë bërë në treg sistematikisht me vendime të ndryshme dhe ne kemi qenë dëshmitar. Momenti bordeve ishte më kulmori pavarësisht arsyeve pse u ngritën, natyrisht që ka krijuar sud në formime dhe momenti ti i kërkon në sektorit privat të zbardhi pagat, siç ndodhi në mandatin e parë që u zbardhën 198.000 punonjës dhe ishte viti më i mirë, më i shëndetshëm në atë që mund ta quajmë anti-informalitet. Në mandatin e parë ama një që ndodhi, pati bullnet. Po do ketë sepse nuk pati rezerva, pati rezervat të jashtueshme, ashtu siç ndodhi edhe me energjinë. Pra, ta bëjmë dhe energjinë në analogji, edhe me energjinë pati suksese se ishin rezerva shumë të mëdha. Pra, humbje 45% në momentin që u morën energjia, ishin rezerva të që si imagjinoj se besoni ta asin energjisë. Tashmë që vjen proces i vështirë dhe zbardhje pagave është procesi më i vështirë, nuk është me energjinë jo s'ka lidhje, por nuk është një proces që mund të ketë lidhje me një tip tatimi të caktuar i cili bën përmjet llogarive të përcaktosh kategorinë e punës, pozicionin, aktivitetin, ka qenë para 90-s me një numër punonjësish më të madh, një komitet i përcaktuar që merr vetëm me pagat dhe prap nuk ka drejtësi as komisioni plan shtet në këto kohra kur administrimi ata mezi bëjnë detyrat ditore për arsye nga më të ndryshme patronazhimi që bie të paaft plot korrupsioni ajo kjo se s'do hyjmë analizën se pse janë ata në këtë gjendje ta bëjnë vet tani çiko për ta përfunduar ajo që them më fal Ola nëse kryeministri merr përsipër që të dali për çdo ditë në takime die, me pensionistët. Dhe të thotë që mbanës, ju deklaroni se unë do respektojë, nuk besoj që nuk do ta marr këtë angazhimin për rritjen e pensionit. Po me pesë dalje arrin do ta zbardhë formalitetin? Jo, apo me pesë letra? Jam dakord, po do t'i gjej kushtet për rritjen e pensioneve. Kurse për informalitetin, presioni ne jemi pjesë e asaj që i shërbejmë biznesi dhe e konsultojmë për të qenë gjithmonë formal. Por që të formalizohesh, ka kosto. Dhe në momentin që unë jam i vetë punësuar, se ka lloj-lloj kategorisë, dhe kategoria më e madhe, janë të vetë punësuar me punonjës familje pa pagesë fare, dhe hajde ta kuptoj administratës i jep një shans të mirë për të korruptuar, ti marr ato 300 lekësit, të ato do vënë. Ka të vetë punësuar me një pagë për veten, ka të vetë punësuar që marrin punonjës të tjerë me, dhe këta janë të themi mbi 40% e të gjithë atyre që janë kategoria tjetër që janë punëmarrës në një biznes. Natyrshëm që ti do thuash targetin njëse, në këta të vetë punësuarit ka dhe pensionistë, dhe ti kalon në një efekt bumerang. Ka thënë, tre sektor, ndërtimi e shërbimi turizmi. Po jo, shiko, ato janë 70% e ekonomisë. Atëherë, me këto trupa që ka... Me këto trupa që ke në dispozicion, të tatimive nuk arrin dot as 10% të asaj çfarë mund të konsiderohet evidentuar. Atëherë, 70 milionë euro. Nuk mund të bëjmë projeksione mbi 70% që nuk 70% do zgjidhje tjetër, nuk do ndryshim sistemi, nuk do nuk do më luftë ndaj formalitet. E di kur nuk kemi kundër luftës ndaj informalitetit absolutisht nuk kemi si jo, por jo në këtë formë si zgjidhje. Unë nuk e besoj. Thash pjesën e aksioneve i kemi parë shpesh herë nga qeveria dhe kemi parë përfundimin në çdo sektor. Po e mani më në 2018-ën në kryeministri u mor dhe Ernst & Young-u si një konsulent i huaj me agent gjerman dhe amerikan disa të FBI-s pikërisht për informalitetin në ekonomi ku brenda tij është dhe informaliteti pagave dhe pas 2018-ës neve nuk morëm vesh më se sa ul informaliteti thjesht nga ky nuk mund ta quaj. Pra, 2015-a është një tjetër stopim. Dhe të mos harrojmë pastaj serit e luftës ndaj informalitetit që u morën në vitet e fundit, të cilat prodhojnë efekte afat shkurtra, por më së shumti që orientojnë biznesin, prishin atë strukturë të ndershme dhe të mos bëjmë sikur paraja e pistë nuk ka ndikuar në këtë informalitet, ka ndikuar dhe ka ndikuar shumë fuqishëm. Por në brato shiringa por, bizneset, bizneset, bizneset mund t'jenë 50% bizneset të themi qëfse duham fajtorin fajtor dhe 50% qeverian, qëfse duham të andajmë autorsin e informalitetit. Por 50% që në tënë ti si qeveri duhet marrë zotim shumë të fort për mandatin e 4, për detyrat që duhet të kishe bërë mandatin e parë, pasi tani nuk do merremi 4 mandat. Jam dakord, flasim mos për informacion. Mos në turizëm, se turizmi në fakt është dhe sezonal dhe normalisht që ai 5 muaj e mban punonjës. Mirë, po çka ai ka punonjësit e pjesëm që punojnë me kod pjesëm. Ai do një trajtim ligjor se si do adresohet problemi te sigurimi shoqërore që nuk e pranojnë. Që të mbulojnë muajt jashtë sezonit të shpreha. Shumë drejt. Punët një herë në radhë parë nuk bëhen me patronazhist, jo për shkak se s'kam gjë me
se s'më interesojnë, por dojnë, kryet institucionit dojnë vendosur njerës njerë të përkushtuar, njerës që kanë përgjegjësi dhe detyrë vetëm punën e shtetit dhe jo dhe punën private pas pune, dhe nga ana tjetër, njerës që kanë një integritet jo thjesht nga politika, po integritet profesional. Kjo është aja se si jepet modeli institucionit. Më së fundi pastaj, në tatimin është investuar dhe në dogana, është investuar jo pak për modelet e riskut. U investua sistemi kac. Do rishikohen sërish në fakt. Do investohet, u investua fiskalizimi që janë kosto, se administratat të tjera investojnë në popullësi 10 milion, se ne po flasim për 120.000 biznese, ku 80.000 janë vetpunësuar dhe 40.000 janë biznese të mesme dhe 1.000 janë biznese të mëdhaja, të modelit të mesme me atë të OECD-s. Pra, ça flasim atëherë? Flasim që të modele risku nuk pas kanë funksionuar me këtë që thanë që është tregtia, shërbimi. Tregtia, shërbimi dhe ndërtimi janë aq të mëdhaja sa po të futesh ti humbet, se është fokusi shumë i madh. Me aq trupa sa kanë dispozicion, se më shumë se 300 trupa nuk do të dispozicion. Se besoj se nuk do humbasim. Me shumë të drejtë zoti Gjokutaj përmendi vitin 2015, vitin 2018. Kemi edhe vitin çfarë viti? 2022. Çfarë ndodhi? Elisabeta, thirrje me morës, është shumë e shpesht. Në janar të 2022-shit, pas skandalit të 646.000 pagave në pagalik, privata që donën, në të kujtohet u mblodh, u bë diçka brenda tatimeve tona, u zgjua atje një moment, dhe çfarë u bë? Ju çua 12.000 bizneseve që mendohen letër me të personalizuar. Letër. Pa. Letër më ke çu. Po. Aty në kufi, aty ku je. Po, do jemi prapë në pikën që po ju çon një letër tjetër. Ju se tatimet nuk i dini po paga, po e pa që kishin lejuar. Me të drejtë i dini mori shori qirin nga të arresës. Me këtë logjik me 5 letra i bie ta zbardhë me formalitetin. Jo, të lutem, nga 5 letra arreste vjo një. Të lutem, nga 12.000. Shiko, këto janë në masa kompani që ju shkoj letra brenda 2 javësh. Elisabeta, në të kujtohet, brenda 2 javësh po ka metoda dhe ka metoda dhe kishte një letër shumë miqësore, po pa diskutim për letër shumë gjobat. Jo, kjo letër që i ka shkruar tani tetor. Kishte frikë gjobat. Me rezultatin në mesën e ndorit që do filloi hetimi informali, nuk vetëm shumë për letra, fatos, nuk janë ndjen për letra. U korrigjuani dashuredi. U korrigjuan. U korrigjuan përkohësisht dhe deklarata. Atë kujtohet. Po patjetër. Po patjetër. U korrigjuan patjetër, edhe pati dhe shumë emisione. Po më shumë të mira pas kohë të për atë që ke bërë. Problemi është që të jetë i qëndrushëm dhe afatgjat. Dhe kjo nuk ka të bëjë thjesht me dërgimin e letrave, të cilat janë pjesë e politikave të administratave, në momentin që kanë bërë gjithë detyrat e tjera, kanë marrë masat, kanë projektuar rrisje, kanë ndërtuar një model strategjie e tillë që është e adresuar si duhet. Po është kanë, momenti tani. Jo, prit një sekond, ta mbaroj këtë, o Fatos, ta mbaroj se mase se janë diskutim strategjisë dhe unë i kam dhënë komentet tasmë. Miratohet strategjia e cila konsultohet një për një me grupet e interesit, nuk bëhet strategjia e bërë për interesat e administratës, jo për interesat e biznesit. Në fakt ajo duhet bërë me dy kaje, jo me dhe në momentin që miratohet strategjia, do ndërtohet organigrama apo struktura, se do alokohen burimet sipas asaj çfarë do vësh strategji. Pastaj do jetë buxheti i cili do çoj trupa teren. Pastaj do gjenden aleatët me këtë luftë, se i vetëm nuk e lufton dot qeveria, jo kjo qeveri, por çdo qeveri, se nuk ka fuqi aq më tepër që informaliteti këtu është shumë masiv. Në fund pastaj çfarë bëhet? Marrveshjet që janë nënshkruar të gjitha, kuadri rregullator rishikohet edhe një herë për shtatet dhe futet në hullit e luftës së informalitet që bëhet faza me faza, disa vjeçare me objektiv. Tatimet nuk kanë thënë ende, apo Ministria e Financave nuk ka thënë ende sa është informaliteti në ekonomi, e thot banka botërore, e thot organizata, por do ta thot qeveria, se pos dite sa është dimensioni armikut, si do i vihesh përballë atit, nuk dihet sa është informaliteti në punë. U tha një shifër që qen nga 69%, po kur thua 69% duhet të jepte dorëheqjen të paktën një palis pastaj. Jo, jo, pasta, jo, 69, jo, jo, 69% informalitet, po se besoj që 69% se ka një kleçk, e subjekteve të inspektuara nga inspektorati i punës. Janë në ekonomi gri. Pra, po, pra, po, pra, po, ato janë inspektoriati i punës, ka inspektuar 2000 subjekte. Punët zezë dhe informalitet, jo, se një shifër kanë dhënë 231.000. Këto janë vende pune që kanë pagë, po pra, kanë pagën deri në ekonomia gri, thon, te vendet gri. Po pra, deri në 40.000 lekë është pagesa. Pra, 231.000 vende. Është risku i lartë. Janë de 69% e subjekteve që përfaqësojnë tre sektorët e famshëm tasmë. Atëre jemi në 4 minutat e fundit, pyetja përfundimtare që dua dhe një përgjigje përfundimtare nga të gjithë, në radhë parë nga ty Elisabeta, është duke u kthyer edhe mesazhit apo titullit kryesor që kishim që në fillim.
ky buxhet, nëse do ishim tani që flasim në tetor të 2025-s, Elisabeth. Okay. Në nivel të realizimit të investimeve, ndoshta do flasi akoma dhe më fort Ola, por për ty do të jetë me një realizueshmëri shumë të kënaqshme sesa ka qenë deri tani sëmundja proverbiale administratës sonë që shkon tek 65, 70 dhe mund të jetë ndoshta edhe 80, urojmë të gjithë realizueshmëria e investimeve kryesore në ekonomi. Dhe e dyta, pensionet do të preken realisht dhe seriozisht gjatë vitit 2025. Meritje, sidomos për pensionet e vogla, përgjigjen tënde. Mendoj që realizimi do të ndaja në dy faza. Nëse ka një shtys do të jetë në fillimin e vitit 2025 pa arritur zgjedhjet, sepse pastaj pas zgjedhjeve do ketë një lloj qetësimi sa të administrata e re, sa të vendoset në punë, sa të zgjidhen njerëzit që do ta drejtojnë vendin e tij dhe e shoh në fund të vitit, pra në fillim dhe në fund të vitit realizimin e investimeve. Sa i takon pensioneve, mendoj që do të ketë vend për rritje, e cila edhe në këtë rast mendoj që nëse do të bëhet ose në fund të vitit ose në fillim të vitit 2025. Zonja Mitre, mendimin tuaj? Unë nuk mendoj se pensionet do rriten vitin që vjen, nuk ka hapësira buxhetore, sepse po të kishin qenë ato do të kishin realizuar tashmë, ndaj e shikoj, nuk jam shumë optimist. Realizueshmëria e investimeve? Besoj që do të ecë me ritmet që ka ecur deri tani, kemi parë që në periudha të caktuara merr një hov të caktuar dhe mendoj që do të ndjekë të njëjtën tendencë. Do ta mbyll me juve zotë Gjokute? Po, ato që u tha se këto janë investimet natyrshëm që nuk mund të ndryshojmë se do vi viti 2025 në aspektin e realizueshmërisë sipas muajve dhe të mos harrojmë që qeveria tashmë ka një obligim ligjor që për 6 muajorin e parë do të nxjerrë një balancë primare pozitive, e cila deri diku bëhet e tillë për shkak të mos realizimit të investimeve. Se në qofse do realizoheshin, do ishte një deficit dhe kjo nuk do ishte tregusi mirë. Nga ana tjetër, unë e shikoj politikën buxhetore, politikën fiskale, themi që përfshin dhe buxhetin, të obsesuar nga tendencat për të ulur borxhin publik, i cilin vetvete nuk përfaqëson realisht uljen e ardhur nëpërmjet mirë menaxhimit të financave publike, pasi ka shumë probleme, të thëna këto dhe në strategjinë që është hartuar, por dhe në mënyrën se si kjo lidhe me pushtetin vendor i cilin vetvete flitet shumë dhe harrohet shumë. Janë rritur transfertat, se ju e kishit aty, por nuk do të thotë që këto transferta krijojnë mrekulli. Dhe momentin që nuk funksionon pushteti vendor ashtu si duhet, momentin që pensionet, u duhet të thënë pensionet se ne nuk u arrisim dot, dhe kjo është thënë tashmë, se është thënë që nëpërmjet shembujve familjare, shumë të tjera, natyrshëm që buxheti do vazhdoj dhe është mbyllja një procesi 4 vjeçar të buxheteve elektorale. Zonja Dosku, Zonja Mitra, Zoti Gjokuta, faleminderit që ishim me neve sonte në Ekopuls. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim takimet e ardhshme.